Si e lexoni qëndrimin e ambasadorit amerikan në Beograd? Domethënë çfarë sjell të re në këtë në kushtet ku ndodhet sot të paktën retorika e situatën serbi më një herë pas zgjedhjeve? Për fat keq, do të them se është një shenjë përpjekje pothuajse titanike e tij për ta mbajtur Serbin në tashtu quajtur anije të perëndimit, por ai do ta kuptoj shumë shpejt se Serbia ka rritur ka herë në anijen ruse. Domthon është përpjekje e kot, po thoni? Po, gjithsesi është përpjekje e kot, por diplomatët nuk dorëzohen dhe natyrisht deklarata është në shenjë të insistimit për ta mbajtur Serbin në pjesën e interesave, sferave të interesit geopolitik perëndimor.